Dhe të drejtë për drejtë Skype në këto momente me një ish futbolist të kategorisë superiore, i luan tek skuadra e Uta Rad në kampionatin rumun, bëhet fjalë për Idris Bathën. Idris, përshëndetje. Përshëndetje. Idris, kemi mbritur tashmë në mbyllje të këtij kampionati botëror me një finale Argentinë-Francë. Si e shen në optikën tënde si një futbolist? Për mendimin tim janë dy ekipet më të mira që mund të ndodheshin në finale, të dyja kanë merituar, pavarësisht se për Francën kam disa rezerva për mënyrën se si ka luajtur të ndeshjet e fundit, por që sigurisht ka grupin dhe ka lojtarët e duhur edhe për të shpallur kampion bote, sa do që unë personalisht jam tifoz me Messi, por mendoj se të dyja kanë bërë atë habin e dur, kanë qenë më të kujdesshme, edhe kanë luajtur edhe si thuash edhe pak me eksperiencë brenda. Më ka pëlqyer mënyra se si ka shkuar ky botror. Idris, ndoshta mund të bënim një krahasim të lojës tënde me atë të De Paul, i cili ka qenë vendimtar, le të themi, tek skuadra e Argentinës gjatë ndeshjeve pas fazës grupeve. Shes se mund të jetë De Paul ose Roli juaj që keni pasur tek Tirana kampione apo tek skuadra ku luani aktualisht vendimtar në fitimin e trofeut për Argentinën dhe të ndeshjes përball Francës? Është vërtet që De Paul ka bërë një kampionat botëror të mrekullueshëm. Është pa diskutim që është roli kyç i një skuadre, sado që shpeshherë edhe loja nuk bie në pa loja e këtij roli, por që të gjithë trajnerët edhe specialistët e futbollit thonë që ky është roli vendimtar për një skuadër. Them të vërtetën, duke bërë krahasimin me rolin tim dhe Tirana, unë kam luajtur pak më përpara se De Paul. De Pauli po mundohet që të bëjë edhe fazën mbrojtëse edhe fazën sulmuese të Argentinës, sepse janë shumë të kushtëzuar dhe pjesa lojtarëve, mendoj unë. Mendoj se është për mendimin tim është lojtari kryesor te Argentina dhe në rast se ai nuk është në një ditë mirë ose në rast se mungon, shumë vështirë do jetë për Argentinën. Idris, ky kampionat botëror na ka dhuruar pa diskutim surpriza, të këndshme apo jo për disa tifoz, siç ishte eliminimi i Brazilit, Gjermanisë, Portugalisë apo dhe Spanjës. Në fund një vendi 3 dhe 4 që ndahet mes Kroacisë dhe Marokut. Një ndeshje që dhuroj shumë në aspektin sportiv, në fushën e lojës, me dy skuadra të cilat në surprizuan. Më shumë Maroku. Sigurisht, jo, për mendimin tim personal, Kroacia nuk ishte surpriz. Kroacia i ka të gjitha mundësit për që një ekip konkurus, ka lojtar nivelit botëror brenda, por që sigurisht surpriza më e bukur ishte Maroku, mënyra se si luajtën. Ata e vetëm e gjë që bënë është se e ditën forcën e vetë, se qëfar forcë e kanë dhe mënyrën se si duhet të luajnë. I kishin ide dhe qarta dhe u fokusuan vetëm në një mënyrë loje. Sigurisht ishin në pam që kishin edhe individualist brënda të si thua është rangut botëror, që për mendimin tim lojtarët e Maroku 2-3 nga ata do sistemohen mirë në për ekipet mira, sepse vërtet e meritojnë. Por që një ekip që shumë pak bëri gabime taktike në mendimin tim. Idris, edhe një pyetje të fundit, përveç sa e kuptuam që je tifoz i Mesit dhe do që ta fitoj Argentina këtë kampionat botëror. Ku e fiton Argentina ndeshjen sot dhe ku e fiton Franca? Në aspektin teknik në fushën e lojës. Për mendimin tim, në rast se Franca vendoset në fushën që vendos me Marokun, si që vendos me Anglinë, dhe ta këtë shumë vështirë për balë Mesit, sepse Mesit ditë luaj në apsirat të ngushta, ditë luaj. Do më thënë është më i mirë në botë në apsirat të ngushta dhe mendoj se mund të bëjt diferencë. Sigurisht, Argentina ka një armë tjetër në rrasë se nuk e lë Mbappen edhe Dembelen që ta kontrollojnë topin e parë mirë, do më thënë ta markojnë nga afër, ka një armë plusë. Kurse Franca pastaj, në rastin tjetër, sigurisht që i ka gjitha mundësit për të fituar, në rast se vendosën si që ata din të luaj, në që se
luajnë me qarkullim topi edhe presin mënyrën e dur për ta vertikalizuar topin të lojtarët të lëmus, atëherë e kanë të gjitha shanse për ta fituar. Idris, nuk mund të lë pa të ngacmuar dhe pak për derbin që luhet mërkurën Tirana Partizani, do ta ndjekësh? Po, mendoj me 90% mendoj se do jem në stadium, nuk e di, barët se si do shkojmë planet këtu, po e kam në plan për të ardhur. Shë Tirana favorita po Partizanin? Shiko, unë ndoj që të dy ekipet të javë që luajten, sigurisht derbi nuk ka të bëjt se nga cilat rezultatet i vjen më para, por që mendoj se kësaj radhe janë 50-50, edhe pikët, edhe gjithë shka tjetë.